Mirë se po takohemi dhe këtë shtunë me emisionin për kryeqytetin ju flet Prishtina, do t'jeni bashkë me mua Arbi Shuka, pa dyshim që edhe këtë edicion, pra edhe këtë javë, kemi bërë përmbledhjen e gjitha zhvillimeve që kanë ndodhur në qeverisin aktuale, si dhe kemi adresuar problemet e juaja, pra juve qytetarve që adresoni në tek ju flet Prishtina. Për më shumë, djekim titujt kryesor. Rruga Nexhmi Llumnica në kodrën e Trimave u shpushtuar nga deponit ilegal të mbeturinave dhe atë fare pranë shtëpive të banueshme, e gjë që ka ndikuar edhe në shtimin e qenve ndacak. Mbi 4500 euro do të paguajnë bizneset për shfrytëzimin e një shtëpize për 45 ditë në kuadër të tregut tradicional verë në dimër. Opozita po e kërkon anulimin e kësaj kontrate ose në të kundërtën lëvizjeve dendosje para lajmëron kallëzim penal. Gjysma e kabinetit të qeverisjes së Prishtinës ja kanë mësyr garës për të bërë deputet në zgjedhjet e nënshkurtit në kuadër të subjektit politik LDK. Këtë edicion po e nisi me një raportim nga lagja kodra e Trimave, specifikisht të rrugës në Nexhmi Llumnica, për një hapësirë e cila tashmë është ndruar në deponi. Në fakt, ju flet Prishtina këtë probleme kishte adresuar pothuajse gati një vjet më parë, përkundër që komuna kishte premtuar që ato mbeturina edhe vëllimor dhe të tjera do të largoshin. Megjithatë, situata është bërë veç më e rëndë. Ndjekim kronikën. Jo vetëm në një vend. Në rrugën Nexhmi Llumnica, në kodrën e Trimave, kanë zënë vend disa deponi ilegale mbeturinash, edhe në pronë private dhe atë publike. Mbetjet janë nga më të ndryshme deri në ato inerte. Krejt këto fare pranë shtëpive të banueshme. Siç thon banorët, kjo luftë me ata që po i sjellin tinzish mbeturinat nuk e ka ndërmend të ndalet. U këtu që thujnë i te për kjo me të bo me këta bërdog, vetë më vëra me njerë. Ata natën për binë, në natën nuk për mu në mirut, ditën nuk për vinë, më në konë ditën, këshëm pa të punë me ta. Se mi aqit për adere, këso nuk ka që thujnë që asë mi, asë kur gjo këtu, konë qëta djerë, kanë lutë thmi e tonë. Ta të qire që a bo. Kur po qëmë në saba, pesëmë, qau po mërë, për natën e pa të shkanë rru. Jënë që plët do jënë dalë, jënë arë ditën, i kina për zonë, jënë e sy me ta, vetë më rrejë, venë ju nuk, po që venë ju më para dere, po ma qëtë. Ma dje këta thonë se në këtë hapësirë që është pronë publike, me vetë iniciativ i kanë larguar hedhurinat, por që pak dhe tutje, ky vend përsëri është ndruar në deponi. Për para e këmi hjek vetë me kontributionin, tash së po gëzojnë asë me i dalë, me i dhomë se më kapë me njerës në kua mujna o me qështë. Banorët e këtu shumë thonë se komunat tash më i ka haruar, teksa një qytetar bën një krahasim interesant për pushtetin lokal. Si së përshqit komuna ka marë avash, në bregun e dilit në rrugën A, B, C, D, neve në kalon rrugën G. A ju ka ndodhë me hasë me njerë që e bimë beturinat dhe që shë keni e menagju situatën? Ditës ne nuk i lejojmë, me hedhë beturinat, por i vinë gjatë natës, natës na nuk i shofëm. Kjo situatë ndodhët edhe më shumë verës për shkak të kundërmimit, gjë që shton edhe numrin e qenë venda cak. Në verës dollë me jetë pak me mora i pasër s'ki ku menë, është beturinat të nalë, thëmija s'kalkulluin, vej silën, prishën në përbërdo këtë i thëmija, në përbërdo këtë dolin a ne janë i kinej, është rëzik edhe për shëndet thëmijve e njerëzve. Ju flet Prishtina edhe gati një vit më parë kishte raportuar pikrish për këtë problem, ku përsëri e ka adresuar të drejtoria e shërbimeve publike. Ne në kodrën e Trimave tani veç kemi pastruar disa prej deponive ilegale të përmasave të mëdha, mirë po sigurisht javën e ardhshme do e dërgoj ekipin edhe në këtë zonë. E di që kemi shfrytzuar buxhetin aktual në maksimum sepse kemi bërë largimin e shumë deponive ilegale gjatë këtyre dy muajve të fundit, kryesisht atyre që kanë qenë të përmasave të mëdha. Brestov se theksoj se dhe në kuadër të drejtorive të tjera të linjës, do të mundohen të gjenë mundësi për të intervenuar edhe në këto hapësira.
Ndrojmë temë të informacionit dhe flasim për gënotorën në kryeqytet për fatura, tarifa dhe konsumin. Dhe shojmë se a kam pranuar shtetarët fatura më të shtrenta apo më të lira, pra ata që janë tarifuar në bazë të konsumit, në krasim me ata në bazë të sipërfaqës. Mësojmë detajet për mes rubrikës Prishtina në 2 minuta me Fisnik Osmanin. Gjatë vikendit të kaluar, mbrojtoria e qytetit për herë të parë i ka dorëzuar faturat e zarfuara. Pra në këtë formë, edhe me këtë rast e kanë pranuar edhe vetë qytetarët, pra faturat dhe pagesat dhe obligimet që i kanë ndaj kësaj ndërmarrje me që ka filluar sezona e ngrohjes. Për çmimet, faturimin, bazë konsumit dhe asaj standardës me litra katror, do të flasim me kryeshefin e kësaj ndërmarrje publike, zotëri Fisnik Osmani. Zotëri Osmani, 2 minuta ko për rubrikën Prishtina në 2 minuta. Sa fatura i dorëzohet për herë të parë në mënyrë të zarfuar? Në mënyrë të zarfuar, po i dorëzojmë për gjithë konsumatorët e ngrotorës, dikon mbi 25.000 fatura, të cilat janë edhe me konsum, edhe me metër katror, siç kanë qenë vitin e kaluar. Projekti parashesh 18.500 njësi të banimit të përfshihen në matje. Ne kemi filluar këtë projekt me 7.000 njësi të banimit, për shkak se gjatë kësaj periudhe, gjatë periudhës së testimeve, kemi vrejtur disa të themi anomali të cilat kanë qenë kryesisht ndërhyrje të pa autorizuara në pajisjet tona. Okay, të kanë ujtë ndërhyrje, praktikisht? I kemi menjanuar tilat, për shkak se softveri me cilin operojme dhe funksionon programi është i automatizuar dhe ka vrejtur error në disa pajisje që në kuptën në disa banesa, dhe me që poflasim për sistem të mbyllur të integruar të faturimit, kudo që ka patur të lashe në se cilë njësit banimi, ne komplet ndërtesën e kemi hjequr prej faturimit me bazë të konsumit, përshkak se jemi të interesuar të jemi të sigurt dhe të sakt në matje. A kam pagu ma shtrejt, a kam pagu ma lirë, sepse nuk ka tarifa 3 nga 0-ja. A ka pas ankesa, sepse në basë ankushmëriz, vërehet kjo konsideroj? Në fakt, përgjigja e pytjes tonë është në vetë pytjen që e botë. Për shkak se disa njësit banimit kanë pagu më lirë, disa do të paguajnë më shtrejt. Arsua është e thjeshtë, për shkak të kursimit të cilin e kam bërë ose nuk e kam bërë qytetarët. Edhe po e vrejmë që ka minimalisht ankesa ose thirje për pjesën e faturimit në bazë pra, të konsumit. Pra, janë të shpenzimin ose çmimin që ka shkuar? Unë konsideroj që qytetarët e Prishtinës e din sakt se a ka qenë real konsumit të cilin e kam bërë, apo nuk ka qenë real konsumit. Aktualisht jemi të marrë ose të ofru shërbim me tarifat të vitit 2020, sezonës 2023-2024, po presëm prej zërrejës vendimin e ri nëse do të ketë ndryshim të tarifave. Nëse faturat vinë më të lira, natyrisht që ndërmarrja do të dëmtohet, absolutisht. Mirë, po kjo nuk është hallë dhe nuk është esenca e projektit. Esenca e projektit është të kursejmë energjinë që ta kursejmë, të tentojmë ta distribuojmë në pjesë tjera të Prishtinës. Lidhja Demokratike e Kosovës, pra ky subjekt politik, tashmë ka prezentuar listën e kandidatëve nga Prishtina. Në mesin e tyre janë disa drejtorë të drejtorive të kryeqytetit, pra qeverisës aktuale, nën kryetar e kryeshefa ndërmarrjes. Cilët janë ata? E ndjekim përmes materialit në vazhdim. Subjekti politik Lidhja Demokratike e Kosovës disa ditë më parë edhe zyrtarisht ka publikuar emrat e kandidatëve për deputet nga degët e Prishtinës. E gjysma e kabinetit të qeverisës lokale në Prishtinë ja kanë msyrë kësaj gare politike. Nën kryetari Alban Zogaj dhe nën kryetaria Jehona Lushaku, kjo e fundit një herë është edhe drejtoreshe arsimit, po e synojnë mandatin e deputetit përmes garës në zgjedhjet nacionale të nën shkurtit. Pos këtyre janë edhe drejtorët e disa drejtorive të kryeqytetit, të cilët po ashtu kanë këtë ambicie politike, si Dorontin Maloku, Florian Dushi, Krenar Gjaferi, Donjeta Dragusha, Sibel Halimi e Izet Sadiku. Edhe kryeshefi ndërmarrjes Prishtina Parking, Sokol Havolli, do të kërkoj votën e qytetarëve për deputet, ashtu si kurse edhe Jeta Rafuna, e cila është aktualisht shefe e grupit të asamblezve të LDK-s në Prishtinë.
Jemi në sezonën e vjeshtës dhe sigurisht në këtë fund vit do duhet t'ja dedikojmë edhe sektorit të bujqësisë në kryeqytet. Sa e bereqetshme kushtimisht ishte komuna në raport me fermerët, blegtorët e kultivuesit e veprimtarive të tjera në kryeqytet. Çfarë ka të reja, cilat janë investimet që i ka bërë kjo drejtori në raport me qytetarët që jetojnë dhe kontribuojnë në ekonominë tonë përmes prodhimeve të tyre, do të flasim me drejtoreshën Donjeta Dragusha. Zonja Donjeta, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit shumë për ftesën, Arbrisha. Cilat janë të reja të fundit, sepse kam pas rastin të kem për herë të parë kur e ke marr postin, edhe që ka qenë lajmi që për herë të parë në Komunën e Prishtinës një grua udhëhet sektorin e bujqësisë. Prej atëherë tani, çfarë ka në rrugtimin tënd? Sa sfiduese ishte si grua të merrej direkt me bujqësinë në kryeqytet? Po, prej atëherë deri tash ne si drejtori e zhvillimit rural dhe si kryeqytet kemi zhvillu disa përkraje, disa projekte për fermerët e komunës së Prishtinës. Sigurisht që ka qenë sfiduese për shkak se angazhimi im ka qenë në gjysmën e mandatit, them ashtu. Mirë, po me një angazhim edhe një përkushtim kemi arritë që këtë vit i kemi 6 thirrje publike për përkraje të fermerëve. Në anë kemi pas 6 thirrje për përkraje të pothuajse të gjitha sektoreve. Cilat konkretisht, shpalosim një nga një, cilat janë ato 6 thirrje, cilat janë përfituesit e kështu me radhë? Kemi pas thirrjen për aplikim për mbështetje të fermerëve me sera në formë të grantit. Këtë vit kemi nda 450.000 euro për ndërtimin dhe montimin e sera për fermerët e kryeqytetit. Mosi asnjëherë më parë është një numër i jashtëzakonshëm i mbështetjes së fermerëve me sera. Ne kemi përkrahur 91 fermer me sera për kultivimin e perimeve të ndryshme. Prej këtyre 91 serave kemi pas 68 sera me 200 metër katror. Domthonë ne planifikimin e kemi bërë gjithmonë sipas kërkesave të fermerëve dhe i kemi pas 23 sera me 500 metër katror. Do të thotë për dallim prej vitit të kaluar që kanë qenë në total 25 sera për gjithë fermerët e kryeqytetit, këtë vit i kemi shpërndarë 91 sera, ku aktualisht është vetëm të përfundu montimi edhe furnizimi i fermerëve me këto sera. Kryesisht ta fermerë që kanë përfituar sera në cilat fshatra dominojnë të kryeqytetit, duke ditur që ne bazë raportimeve dhe ju e njohim mirë Prishtinën, ku janë fshatrat më të koncentruar me mbjelljen e perimeve të ndryshme. Faktikisht konfiguracioni i terenit i bën fshatrat e pjesës veriore pak më të favorshme për kultivimin e perimeve. Ka pas përfshirje të pothuajse të gjitha fshatrave me fermer përfitues të serave, mirë po sigurisht për shkak të relievit dhe konfiguracionit pjesa veriore fshatrave të Prishtinës ka qenë detyrimisht më favorizuar për shkak se kriteret i kanë plotësu një numër pak më i madh i fermerëve për shkak se kultivimi aty është më i lehtë dhe toka është më e Krugovsi, Barileva, Rimanishta, po Vrani Dolli, janë gjitha Bernica, Lebona, domthon kemi fermer. Ne dje bashkë me kryetarin e kemi vizitu disa fermer përfitues të serave me kryetarin Roma, pikrisht në fshatin Lebon, ku kemi pas përfitues me sera 5 ori, përfitues me sera 2 ori, dhe e pam nga ofër edhe montimin e serave dhe punimet nga operatori, sigurisht me mbikëqyrjen e drejtorisë së zhvillimit rural, ishin të jashtëzakonshme dhe fermerët janë shumë të kënaqur me cualitetin e serave. E qartë, por cilat janë thirrjet të tjera, cilat pasojnë pas këtyre subvencioneve që i keni bërë për serat, cilat janë tjera? Ka të bletaria, ka të blektoria, si ka rridhur? Për grurin ka diçka subvencione, sepse vitin e kaluar në këtë fund vit, këtë fund vit ka qenë kështu, nuk ka pasur subvencione ndaj kultivuesve të grurit. Thirrjet tjera që kemi vazhdu kanë qenë thirrjet për mbështetje për mekanizëm bujqësor, ku këtë vit kemi përzgjedhur disa mekanizma pak më zhvillimor për fermerët, gjithmonë duke u bazuar në kërkesat e tyre, sepse më të avancuara, pra. Po, janë më të avancuara dhe janë mekanizma më zhvillimor që i mundësojnë fermerëve zhvillimin e tyre, përveç që ju lehtësojnë shumë punën. Kemi pas thirrjen për 176 mekanizma bujqësor, prej tyre kanë qenë freza, kanë qenë makina për mbjelljen e grurit, makina për mbjelljen e fidaneve, mikser për punimin e ushqimit voluminoz, rimarkjo për shpërndarjen e plehut organik,
ku ka qenë një kërkesë shumë e madhe e fermerëve. Këtë vit e kemi dizajnu edhe një pako për pemtarët, që nuk ka qenë për kraje më herët, e kemi bërë një set për pemtarin, dhe më ka qenë një risi mirë, po dhe shumica këtyre mekanizmave janë mekanizma që nuk janë dhënë më herët nga Komuna e Prishtinës. Dhe thot përveç... Dhe e kësaj projekti, kësaj mbështetje, sa konsiderohet të jetë? Ne e kemi nda një bugjet për 350.000 euro për gjitha këto mekanizma dhe aktualisht jemi veç në përfundim dhe në përgaditje për furnizim të fermerve me këto pajisje. Sa kam përfitu për e tyre? Kam përfitu 176 fermer, ku 90 fermer janë me freza, dërsa pjesa tjetër kemi plugun, kemi setin për pemë, makinën për mbjelljen e fidoneve, që është hera e parë që mbështet Komuna e Prishtinës me mekanizëm të tillë, makinën për mbjellje të grurit, do një total prej 176 mekanizma të ndryshëm për fermerët e kryeqytetit. Këtë vit kemi pas një numër të jashtëzakonshëm të aplikimeve për mekanizma dhe për sera, do është numri më i madh që ndonjëherë kanë aplikuar. Është numri rekord i fermerëve që kanë shprehur interesimin dhe aplikimin për të pajis me këto mekanizma. Kemi pas mbi 600 aplikime për këto mekanizma. Në anë vetëm të serat e kemi pas mbi 350 fermer aplikus për përfitim të serave. Zonja Dragusha, përveç mbështetjes për mekanizma dhe serave, cilat kanë qenë mbështetje tjera të ofruara në sektorin e bujqësisë në Prishtinë? Përveç mekanizmave dhe serave, të cilat janë një mbështetje shumë e madhe për fermerët, ne kemi pas edhe mbështetjen përmes pagesave direkte, ku i subvencionojmë direkt fermerët, qoftë për krerë të fermerët e blegtorisë, qoftë për koshere të bletëve tek fermerët e bletarisë, do më dhamë për bletarët, gjithashtu dhe sektorin e shpëstarisë. Sa e nëritur pagesat? Vlenë të cekët që këtë vit përdalim prej vitit të kalum, mesatarisht për këto tri sektore kemi rrit pagesat mbi 50%, Për shembull, në sektorin e blegtorisë, vitin e kaluar ka qenë një buxhet i ndonë prej 80.000 euro, ndërsa këtë vit e kemi ndonë një buxhet prej 110.000 euro. Në sektorin e shpëstarisë kanë qenë vitin e kaluar të ndara 9.000 euro, këtë vit i kemi ndonë 20.000 euro. Po ashtu në sektorin e bletarisë, për dallim prej vitit të kaluar që kanë qenë vetëm 40.000 euro të ndara për gjithë sektorin, këtë vit i kemi ndonë 70.000 euro për bletarët. Ta kthejmë në shifra, një koshere e bletës, sa është paguar vitin e kaluar dhe sa tani? Vitin e kaluar, një koshere e bletës është subvencionu nga Komuna e Prishtinës me 7 euro, ndërsa këtë vit e kemi subvencionu me 12 euro për koshere. Në më thonë, ka qenë një numër prej 209 bletarëve që kanë përfitu nga kësë subvencion, ndërsa të blektorët kemi pas një numër prej 201 blektorëve që kanë përfitu nga subvencioni, ndërsa të pjesa e shpëstarisë, i kemi 5 firmat të shpëstarisë që në më të mdoja në Komunën e Prishtinës, e cilat kanë përfitu për numër të shpëzve që kanë në firmat e tyre. Me që folëm për bletët, një muhabete si për me shoqërinë, sepse jemi kohë sezonash dhe gripash edhe neve na duhet mjalta natyrale. Si ka qenë kësë sezon për bletarët, a ka pas mjaltë të bollshme, sepse ka mbretur ankesa, themi. Përshka kushtet klimatike, nuk ka pasur mjaftushëm mjaltë që kanë arritur të nëzirën fermerë që mire me këtë vërëmëtari. Fatkesisht këtë vit, kushtet klimatike nuk kanë qenë favor të bletarëve dhe kemi pas edhe ne si komunë ankesa të tila. Mirë po dhe vitin e kaluar ka qenë njëjtë dhe duke marë parasysh këto ankesa dhe shpenzimet që i kanë bletarë për trajtimin e mirëfill të bletëve, ne kemi vendosë që të rrisim shumën e subvencionimit me pagesë direkte. Këtë vit, vlenë theksohet që kultura më me rezultatet më të mira në Komunën Prishtinës ka qenë gruri. Ne si kryeqytet kemi pas 1.009 hektar të mbjellura me grun dhe ka qenë një rendiment prej 4.500 kg për hektar që ka qenë shumë i knatëshëm për dalim prej viteve para prake. Ma kultura ma me rezultantet, me rendimentin ma të lartë ka qenë kultura e grurit. Ndrojmë pak tim, sepse është lajmi më i ri dhe më duhet të pyes pa tjetër. Ju tashmë jeni zyrtarizuar edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës, partisë ku ju jeni antarë dhe si kandidate për deputet, pra një pozicion, një ambicje tjetër politike për juve. E keni pritur këtë kandidim?
Faktikisht ne vetëm jemi nominu prej degëve të Prishtinës në LDK për të qenë kandidat potencial në zgjedhjet e ardhshme. Unë kam aktualisht edhe pozicionin e kryetares së degës së parë të LDK-s, domethënë degës së Kodrës së Trimave dhe disa fshatra që i përfshin dega e parë, dhe sigurisht që kur ti marrin pozicionet udhëheqëse të degës, është e pritshme edhe kontributi në zgjedhje për partinë ku punojmë. Një përgjigje sinqert dua, sepse tash jemi prag fushatës, vetë se kam filluar nga partitë dhe nga subjekti, nga ju vini. A do t'jini më të përkushtuar me komunën, a jeni me mendit e komuna, apo me trupët e komuna me mendit për pozitin e deputetit, sepse duhet të dalë në fushatë, a komunikimet duhet vazhdoj me qytetarët. Si do arini ta balancani këtë? Unë kom fatin me qenë udhëheqëse drejtorisë për zhvillim rural dhe si do që tjetë puna, kontaktin me fermer dhe me qytetare kam pa tjetër, kështu që mendoj që puna në drejtori është fushata me e mirë për gjithë neve. Nëse sarini potencialisht të merë një mandatin i deputetit, du të vazhdojni me pozitën ku jeni tani në komunë dhe në fund të mandatit të qeverisës lokale? Po, sigurisht që po. Po këthimi pak të një tim tjetër ku kam raportuar jo me parë për Gollakun. Ati kam takuar disa banorë të vetëm rezident që kanë betur, kemi parë pak e iniciativa individuale për zhvilluar, janë njërë zakonisht ato fshuat rajon të bukra, për fatkecirë që kanë betur të zbrasta, komuna ka ko që e përmen një master plan për Gollakun, por një në si media ndë nuk nga keni prezentuar dhe qëtëtarët edhe ati banorë të ishin kurioz të dinë se qëfar përmbana i master plan. Kur do të arinjohalim Gollakun dhe të akthejmë pik strategjike për turizm, për Prishtinën dhe jo vetëm? Komuna faktikisht është marë jarëzakonisht shumë me bukuritë dhe me trajtimin e bukurive të Gollakut dhe gjithë kryeqytetit, në manë pjesët rurale. Kryeqytetit tashme ka një master plan për Gollakun, që është përgatit nga ekspertë angazhuar nga kryeqyteti. Masterplani për Gollakun ka pikrisht këtë qëllim që të bëjë ringjalljen dhe zhvillimin e pjesëve rurale, duke përfshi agroturizmin dhe rrjedhimisht edhe zhvillimin ekonomik të komunitetit atje. Kjo është nga është thënë disa herë, por si du të veprohet në teren, që ka me agroturizm, kush dhe të përfshijet, kush mund të aplikoj, mund të kontribuojnë banorët rezident që jetojnë atje, mbajnë lëbë, mbajnë kafsh, si mund të zhvillohet të aktivizojme ata banorët që kanë betur dhe të kthejmë të tjerët, pëse jo? Po, masterplani ka projekte konkrete që përmbanë të, në manë duke filluar për i regullimit të infrastrukturës për të arrit derit të këviset edhe të bukurite e Gollakut, mas ne shtigjet e ndryshme për qiklizëm, bujtinat e ndryshme, fermat të bazuara në komunitetin që janë aty, atrakcione për turist dhe gjithashtu edhe pikat e ndryshme, pikniku dhe rekreacioni që na mësojnë të shohim bukurit dhe pamjet më të bukura të Gollakut. Mirë po përveç masterplanit të Gollakut, ne si Drejtori e Zhvillimit Rural e kemi edhe strategjin për agroturizm, ku jemi në përfundim të përgatitjes strategjisë dhe tashmë veç e kemi një draft shumë fillestar dhe shumë shpejt dhe të bëhet draft final i strategjisë agroturizmit për Komunën e Prishtinës. Për mes kësaj strategjisë, ne synojmë që të identifikojmë pikat ku potenciali është më i madh i zhvillimit të agroturizmit dhe cilat janë pjesët ose elementet kyqe ku na si komunë dhe të ndërhyjmë dhe të bëjmë hapat konkret shumë fillestar në funksion të zhvillimit të agroturizmit në Komunën e Prishtinës. Kur do e shojmë në Tiranë, jemi kurioz me pasë kur do njësë kjo projekt shumë do më thënës dhe i mirë pritur për besej nga gjitha anët, sepse edhe banorë thonë që në të kaluarën ka pasur premtime nga qeverisë tjera për një ringjallje të tillë të Gollakut që s'ka ndodhur deri më tani. Deri më tani, më nuk kam parë ndonjëherë që ka pasur në qeverisë të kaluara një master plan konkret për fshatrat e Gollakut. Faktën premtime, thonë banorët, ka pasur. Po sigurisht, ndërsa s'ka pasur asnjë strategji konkrete për zhvillimin e agroturizmit, këtë qeverisje kryetari Ramaj ka dhënë fokus të veçantë të zhvillimit të pjesëve rurale dhe për atë arsye ne kemi buxhetu dhe e kemi bë hartimin e strategjisë për agroturizëm, ndërsa paralel me strategjin për agroturizëm është hartu edhe masterplani për Gollakun që është në veçanti për pjesën e Gollakut. Kur do e publikoni këtë masterplan, jam shumë kurioze. Këtë master plan, ne veç e kemi prezentu edhe në panajirin e gastronomisë në Berlin, dhe në panajirin shqiptar të gastronomisë, dhe nuk është që nuk mund të publikohet.
Ta çfarë do bëni në sezonin e dimrë, sepse edhe bujqësia si duket disa veprimtari punojnë me një intensitet më të ulët për shkak të temperaturave, punojnë brenda serave, ju komunë, a pushoni si komunë në dimër, apo bëni plane për pranverën. Sa janë ankesa dhe kërkesa që i pranoni në baza dhe tore, zonja Dragusha, juve personalisht ju drejtohon, qoftë fermerët aktual, qoftë edhe ata që dëshirojnë dhe tentojnë me rinis diçka, dhe a ke vrejtur në teren që a është zgjuar kjo dëshira për të kthyer në fshatra dhe për t'i punuar tokat? Sigurisht që fshatrat kanë shumë nevoj edhe për zgjimin dhe krijimin e mundësive që ata të kthehen në fshatra. Aktualisht komuna e Prishtinës ka dikun mbi 1200 fermer që janë të regjistruar dhe merren me veprimtari bujqësore. Në sezonën e dimrit, ne bëjmë sigurisht që nuk rrim, po bëjmë planet për vitin e ardhshëm. Shumica e thirrjeve dhe sidomos to për mekanizma dhe për kraje në formë të grantit, neve na dohet t'i tenderojmë përmes procedurave të prokurimit dhe sigurisht do t'i shfrytëzojmë këto muaj të dimrit për të u përgatitur dhe për t'i bërë gati gjitha thirrjet dhe gjitha planet e prokurimit për vitin e ardhshëm. Sa i përket ankesave dhe kërkesave, zakonisht i kemi ankesat në afatin ligjor pas thirrjeve të ndryshme, ndërsa kështu kërkesat të përditshme dhe kontaktet përditshme na kemi në vazhdimsi me fermerët qoftë në teren, qoftë në zyre. Këtë vit për herë të parë në komunën e Prishtinës i kemi mbajtur si drejtori në veçanti përveç diskutimeve buxhetore që janë mbajtur në nivel të komunës, ne si drejtori kemi mbajtur dy diskutime me fermer. Në një kemi nda në dy grupe, disa sektor të veçan të bujësis, dhe kemi marë kërkesat e tyre në njërë që të shohim dhe të shqyrtojmë me mundësit për përkraje në vitin arshëm, varësisht prej kërkesave që kanë fermerët. Do të pyesë të për projektin e shumë folur që e ka thonë edhe para arsi juaj, që ka thonë që synimi dhe qëllimi ti për këtë mandat të cilin nuk arriti të plëtsoj për shka rëthona politike që ju ndodhën, por edhe për juve, a do të realizohet sërtoria deri me 2025 një projekt me shumë nevoj dhe urgjensë për të reguluar njëherë punë këtë situatë të tregjeve të kafshëve? Sa i përket projektit të thertorës, ne kemi projektin gati të thertorës, mirë po edhe kemi vendosë në procedurë të tenderimit, mirë po për shkak të një ankeset të operatorit, kemi ende në fazën e tenderimit në procedurë, për shkak se ende organi shqyrtues i prokurimit nuk ka marrë një vendim lidhur me ankesën që është parashtru nga operatori në fjallë. A ke vrejtur ndonjë sinjal temi që është rritur numëri i grave fermere, apo që kanë komunikuar më letë me ty në teren për shkak që jeni vetë ju grua? Faktikisht ka ndiku, ka qenë një knajsi e jarë zakonshme gjdoherë komunikimi me gra fermere, edhe më dojtë them që fermeret gra janë shumë punëtore edhe sigurisht që janë shumë pedante në punën e tyre. Unë kam disa rastet e fermereve të reja që kanë fillu tash me umarë me sektorin e bujqësis, edhe besoni që serat edhe puna e tyre dalon shumë prej burave në aspektin e pedantris edhe të regullit që mbajnë qoftë sirat e tyre, qoftë bashkët e tyre. Kështu që unë kam ndjeni afërsi shumë të madhe prej grave fermere dhe jam mundu që ti përkraj jashtë zakoni shumë në gjërëthirje. Ne edhe ashtu e kemi një përparësi për gratë fermere dhe grupët e marginalizuara në gjërëthirje, ku gjdo thirje, gjdo aplikim i grave dhe këtyre grupe më marrin 5 pojena plus në raport me aplikusit gura. Një fakt që më ka bërë shumë të lumë tërë këtë vit, ka qenë se prej 30 fermerve përfitus për të qenë pjesë marës në tregun mobil për t'i ekspozu dhe shqit produktet e tyre, 23 kanë qenë fermere gra. Kjo është lajmë pa dyshim i mirë që të ndihmojmë dhe të fuqizohem gratë në qëfardo aspekte, si do mësë të në bujtësi. Po më të regon pa kërë planet e vidit të ashëm, së se jemi farë në fund, qëfar e kine synim kryesor të ndjen që ja ke vendosë, qëka do të përkrash më shumë në sektorin e bujtësis në krye qytetë? Në sektorin e bujqësis, më nëna kemi marë gjitha kërkesat, si që thash edhe në diskutimet me fermer. Gjatë kësaj periudhës sëftët, do të ashtuzojmë këtë ko me ekipin tonë që të analizojmë gjitha kërkesat dhe sigurisht subvencionimin të drejtojmë ka kërkesat matë maja të fermerve. Gjena, të mundës mund të më najbo publike, me që kini pasur ju takime, dëgjime publike, që a ke vrejtur të cilat e nga të pikat më kryesorë?
Një pikë kryesore që edhe kemi vendosë në bugjet këtë vit, ka qenë edhe ndërtimi pikave grumbulluse, dhe më në konstruksione për pika grumbulluse për fermeret, dhe atë si pas kërkesës e fermerve veç e kemi vendosë në bugjet për vitin arshëm, dhe më në është një risi. Pjesën tjetër e kemi një pjesë të bugjetit për thërtoren e kryeqytetit, sepse kemi pas në dërvit të bugjetin e bartur për thërtore dhe tashme veç e kemi të bugjetuar, nuk ka pas shumë nevoj për bugjet shumë shtesë, sepse kemi nga vitet paraprake, dhe pjesa tjetër do t'jenë subvencionet që do t'i përkrahim sigurisht prej kërkesave dhe mekanizmave që i kanë kërku fermert, e që janë të ndryshme duke fillu për bletarin, prej centrifugave, e mekanizmat të ndryshme mirë, po këtë vit kemi pas disa lojet e mekanizmave, dhe kërkesa shumë e malë ka qenë që të shtohet numri i këtyre mekanizmave, me qenë se kanë qenë disa që do të shpërndohen për hirtë parë në kryeqytet. Dhe këtë në fund për kanalin e ujtjes, marveshë të cilët i ka arrirë me ndërmarin publike i Bëllëpenci, dhe sa i ka ndihmuar fshatrave për rrëth që shtrinë afrat i kanali që ndihmojnë në ujtjen e tëre. Në këtë vite kemi bo një memorandum të bashkëpunimit me i Bëllëpencin, faktikisht është vazhdimësi e bashkëpunimit edhe me vitin e kalum, ku kemi nda 22.000 euro për ujitjen, ma një kemi subvencionu fermerve ujitjen e kulturave bujësore. Kjo marveshje ka përfshi 200 hektar të kulturave të tokave për të ujitur, sigurisht pjesë ku është i shtrirë rjeti i Bëllëpencit, ka qenë një kosto më e ollët për fermeret, duke ju subvencionu ujitjen, sepse si që dim, është një kosto që kushton për fermeret. Dhe domosdoshme për të zhvilluar kulturat. Dhe domosdoshme për të zhvillu kultura, dhe fermeret jenë di shumë falenderus për këndë bështetje nga kryeqyteti. E të dalim në të rem për t'i parë dhe gjitha këto grupe që i keni mbështetur, edhe ata që si keni mbështetur dhe që mund t'i keni komente ndryshen nga juve. Unë ju falenderoj për gjitha këto detaje që ju ofruoj për emisionin, ju fletë Rishtina. Falenderit shumë edhe juve për ftesën. Atër në nga këto, paralajmërojmë dhe ndjekim materialin e radhës. Sheshe do t'i ndajnë familjet për fest. Tri këto hapësira edhe janë zonuar si ajo e rinis familjare dhe alternative, krejt këto për gjatë tregut të fund vitit verë në dimër. Të pak të nkështosh planin ndërmarjus publike, sport marketing, e cila tashmo edhe ka zgjedhur operatorin ekonomik fitues për blerjen e 120 shtëpizave. Gastronomët që do të operojnë në këtë treg për 25 dit, do të paguajnë mbi 4.500 euro për shfrytëzimin e një shtëpize. Si pas opozitës, kjo kontratë e lojit e vetë është skandaloze dhe qmimi është i papërbalueshëm për bizneset. 4.602 euro do të kushtoj qiroja për 25 dit për një shtëpizë i cila i ka 4 metra katrorë, hapsirë 2x2. Mendoj që në këtë kuptim, gastronomët nuk do të kenë interes financiar ekonomik që të aplikojnë për shtëpizat të tila, por shtruat pytja që ka kanë me shitat aty që me nëzirë ato mjetë për 4.5 dit. Mos harroni, vitin e kaluar qmimi ka qenë rrëth 900 euro dhe kanë qenë dikon 20 shtëpizat vendosura. Ne jetojmë këtu, kemi shokë misë dashamirës që në gastronom dhe kanë tregu që fitimi është shumë i vogël ma qmimi me 900 euro. Ndërsa tani po flasim për qmimi 4.500 euro, që është 5 fish më i larë se i vitit kaluar. Me gjitha të krye shefi sport marketing Bardh Krasniqi shpjegon arsye të kësaj kontrate dhe këti projekti. Dhe gjitha këto që po diskutohen, une po isha edhe tendencioze edhe shqetsuse që në fund ditës kjo po bëhet për qytetit. Operatori i cili është zgjedhë për fitus, ka obligim një investim marra mens të cilin unë mendoj që as komuna nuk kishte me mujtë me bo balë duke pas për asysh sa investime, sa prioritete ka krye qytetit jonë. Kriju një konotacion që shtëpiza po shqitit ashtë. Jo, ne po ofrojmë koncept që duhet cekër dhe gjithë. Ndërmarja publike përfitojnë një shumë prej 224.000 euro në vit, e cila e stabilizën ndërmarin njatë mirë dhe ne nuk kryojmë më nevoj për me kërku subvencion. Nga kjo ndërmarje lokale, shtojnë se kjo plan është punuar vitin e kaluar, si shka ki kërkesës e lartë të bizneseve ndër vite. Në analizu qmimet, është punu biznes modeli,
është kriju një biznes model qysh me orë deri tek investimi edhe një organizimi tili si është mjaft i madh, investim mjaft i madh, duke pas parasysh që ndërmarja nuk ka fonde, nuk mundet me vetë iniciativë ose me vetë financim me bo këtë investim, atër kemi orë deri tek një zgjidhje e cila nuk është modeli zbulum prej nesh, asnjëherë, në Rajon, në Tiranë, në Ferizaj, është i njëjti modeli cili punohet dhe nuk ka zhurmë, nuk ka asgjë, sepse është një organizim për qytetin, që shë kanë gjitha qytetit Evropës. Pos që tregu i fund viti do të shtrihet prej sheshit Skënderbeu e deri tek Gjorgj Bosh, do të ketë edhe disa risi. Po e krijojmë një patinazh i cili për një me ka me qenë lezetshëm, ka me qenë super atraksion për qytetarë. Do të ketë një karusel i cili është ikone se cilit kryshtet në marketet e tyre të festit. Donë se Lëvizja Vetëvendosje thekson se nuk janë kundër këti festivali tashmë tradicional, por që kundërshtojnë procesin që si pasyre ka shkelje ligjore, situatë kjo që ka shkaktuar kundërshti edhe brenda kabinetit. Kemi informacionit që edhe mbrenda vetë kabinetit kryetarit Rama dhe subjektit Lida Demokratikit Kosovës dhe menazmentit ndërmarë sport marketing ka shumë paknaci në lidhje me këtë kontrat. Jemi të njëftuar se ka një opinion zyres ligjorit komunës, Prishtinës, që janë vendosur në kabinetin e kryetarit Rama, të cilët sugjerojnë që kjo kontrat të anullohet. Dhe ne jemi pritit vendimeve konkrete edhe nga Zoti Rama, po edhe nga sport marketing, që kjo të ndodhë. Në të kundërtën, ne si opozitë, si qytetarët këti vendi, do të jemi të dedyruar të ndërmarim hapa ligjor, duke filluar nga kalzime penale dhe masat e tjera të cilat na mundësohen me leqë. Mirë po anulimin apo dështimin e kësaj procedure nuk po e shes si opcion, kryeshefi i sport marketing. Përse të dështoj? Çfarë arsye? Krejt për fund flasim për tulltorën në kryeqytet, objekt ky i trashëguar nga ish sistemi e për cilin ka premtuar kryetari për parim Rama transformimin e saj. Megjithatë kjo ende nuk po ndodh dhe nuk dihet kur, por së fundmi, muajt e fundmit, ato kanë zënë vend lojrat elektronike për cilin ka dhënë leje drejtoria e shërbimeve publike. Ndjekim kronikën. Gjendemi këtu në tulltore në një ikon arkitektonike të kryeqytetit edhe tash i ka ardhur koha që ta transformojmë në një vend të artit dhe të teknologjisë. Mirë po, transformimi i këti objekti ikonik në Prishtinë nuk ka nisur ende, për kundër premtimeve të kryetarit për parim Rama, i cili muaj më parë për mes një prezentimi në profilin e ti Facebook, kishtë e thënë se tashmë është përzgjedhur edhe ekipi i arkitektve që do të bëjë një gjithë të tilë. Në fakt krejt çfarë ka ndryshuar pamjen e tulltorës në kodrën e trimave, deri më tani është vendosja e këtyre lojrave elektronike prej muajit shtator me leje të drejtorisë së shërbimeve publike. Transformimi ati objekti ose ati projekti e ka natyrisht edhe ecurinë e vetë, sepse është bërë një projekt, për projektin pasaj duhet të gjendën investitorët dhe është një vlerë bukur e madhe investive që duhet të bëhet aty. E vërtet është që ne e kemi dhe një leje të përkoshme, cila ka skaduar dhe pasaj kemi pranuar tani edhe një kërkes të dytë për ta leju atë aktivitet edhe për një periud të shkurëzër kohore. Por pse pikrisht këto lojra u lejuan këtu dhe deri kur? Ne kemi pas kërkesa të vazhdueshme për të pas diku një kënd të lojrave për fëmijë, ka pas shumë të interesuar për këtë çështje. Patkesisht nuk kemi pasur ndonjë lokacion momentalisht të cilin do e ofronim në shfrytëzim për këtë destinim. Prandaj është menduar që në periudhën kohore kur ashtu nuk po ndodh diçka në tulltorë dhe hapësira është e pashfrytëzuar, vet operatori i cili i ka vendosur lodrat është marrë me pastrimin dhe përshtatshmërinë krejt asaj hapësire aty. Kështu që po mendoj që destinimi momental për mendimin tim është okay, sepse është vënë në shërbim të prindërve me fëmijë dhe të fëmijëve për të pas pak mundësi argëtimi, po po them çdo gjë është shumë e përkohshme. Edhe tani do jepet një leje e cila më duket do jetë maksimalisht deri në muajin maj, për arsye që gjatë sezonit dimror nuk mund të ketë punime edhe sikur ti kemi parat në kulec, siç thuhet. Premtimet për projekte të mëdha përfshir edhe të këtyre objekteve që kanë për qëllim rivitalizimin e tyre, për opozitën tashmë këto janë vetëm fjalë boshe. Bon 3 vjet kryetarit Roma dhe LDK-s në qeverisje të Prishtinës edhe këna po transformimet që i bujnë. Dhe me thonë këta vetëmin transformim që e kanë bujnë, e kanë bujnë lukë shërin. Këna po që bujnë edhe këta halot dalin të thonë, ne do të bëjmë.
75% mandatit kanë shku kur do ta bëjmë. Kështu që ky premtim i rrodhës i kryetarit të Roma ka prej asaj se çka ka premtuar dhe këto çka është realizuar, domethënë prej renderave dhe në realitet është premtimi i AliExpress-it. Atë si me pasporosit online me aprudni diçka mi dol këtë dallash. Kështu që më vesh kum fillu në atë fazën që nuk po çudit na. Emisioni për Kryeqytetin ka dërguar pyetje edhe të komuna lidhur me këtë temë, se kur do të nisë për një mend transformimi i tulltorës, por që deri në kohën e realizimit të kësaj kronike, Ju Flet Prishtina nuk ka pranuar ndonjë përgjigje. Ka me i pru së bashku këtu gastronomin, artin, kulturën, teknologjin, hotelierin. Shikojë së dashur, kaq kishim përgatitur për këtë edicion, ju vazhdoni të na shkruani, të raportoni, jepni sugjerimet e juaja, kritikat konstruktive, pse jo, dhe gjithani do i marim parasysh edhe problemet që i adresoni për të trajtuar në baza javore. Emisioni mund të ndiqni në kanalin zyrtar në YouTube, si dhe në faqin e Facebook, Ju Flet Prishtina. Dhe rritështu në arshme, miropafshim.